Ekonomia me lënd të para bëhet. Po pse mund të mos bëhet kështu? Dhe pse qeveria shqiptare mund të mos zgjedhi këtë rrugë? Që është kaqe thjesht, është kaqe shprezdënse, të flet për një të ardhmën e lulëzuar, çfarë është qeveri që nuk do ta ketë? Deri më sot. Do të shkojë në këtë drejtim. Dhe për çfarë arsye? Sepse deri më sot qeveritë shqiptare kanë preferuar për ta thënë hapur që mos të këto të ardhurat e burimeve natyrore që Shqipëria ka, mos ta vënë në disponibilitet të buxhetit të shtetit, dhe edhe kur e kanë vënë disponibilitet buxhetit të shtetit, kanë bërë investime shumë të dyshimta. Dhe pjesa më e madhe e të ardhurave nuk ka përfunduar në xhepat e shqiptarit të mesëm ose të shqiptarëve, por ka shkuar në vende offshore. Dhe pra me taksa të ulta dhe sidomos me llogari bankare anonime. Kështu që e vërteta është që deri më sot ne nuk kemi për çfarë të krenohemi me burimet tona natyrore. E ke frikë që gjithë pasurisë i shpirtit edhe kjo do të keq përdore? Duke mësuar, nga fakti që publiku shqiptar nuk ka qenë në gjendje të kërkojë drejtat e veta, por kur vin koha për zgjedhje thjesht vendoset të voton aty për 50 ose 100 mijë lekë. Ndonjëherë pa lekë fare me bindje, kështu të parësueshme, dhe vazhdohet, dhe rreziku është që të vazhdohet të bëhet siç është bërë deri më sot. Shpresoj mos të jetë kështu, por nuk është se kemi ndonjë garanci në këtë sens. Okej, kjo është një frikë që e kemi nga çfarë kemi parë deri tani.